kalash, mama më simë, simë, se I kikë, kikë se me kalashë. O, miqë, edhe kikë. O, me kalashë, ej. Miqë. Asje, më shko asje. Miqë, edhe kikë. E vroni zedevën. Shkar? Zedevën. Që ja I shola. Që ja I shola, që njejë për toke. Dherë mërë policive. Poj, policë o vetë. Kuhën e unë një asë, shifë shashë pashtë të një farë më të të. Që me kalash? Më kalash mërë mërë no? E ku shështaj? Po e kam vjetë bon të bon. E ku shështaj? Kaka e! Me në përbon, ka në përbon. E ku shëmëraj? Në aja, tjenë ato në spedenë, ka e të rujtë. Që e më kalash? Ik se mëna qene unë në një. Ik, ik, ik. Ka, ke të tërë. Qërë më mërë e. Izet, izet, ishme në kamerona. Pa kërë është. Po, për në zunë. Ik, o, me kalashën më ku pëtë një mërë. Ka të maqinë unë në mërë në kamë në rukë. Që që budollë, më mërë e. Mërë. Pa mirë, da të një që një jetin të ufra o të gudonë, a ka të gudonë, zahim me kalashë, zahim, rujo me kalashë, zahim. Braje, braje, mërë. Bravo, bravo, I qimë. Rujo, rujo, se apë një ma qartë të gjithë për pjetë. Vroje, bërë! Vroje, bërë, qina unë e mutit! Vroje!